الحمد لله نحمدك ونشكرك ونستهديك ونستغفرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين وإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها المؤمنون الحاضرون يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله العزة ولرسوله والمؤمنون ولكن المنافقون لا يعلمون صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين فلندرين متى سنجير تايتا كوين الله جل شانه أتي فلندرين ذا بتم قاين ديهم ذا فالك الكوين E falenderojmë Allahun Gjellëshanuhu që na bëri musliman. E falenderojmë Allahun Gjellëshanuhu që na bëri pjesëtar të ummetit të Muhammedit alayhi salatu wassalam. E falenderojmë Allahun Gjellëshanuhu që krijoi fatësinë që shihu të këtë kuptim. E falenderojmë Allahun Gjellëshanuhu që krijoi sëmundjen që shëndeti të këtë kuptim. E falenderojmë Allahun Gjellëshanuhu që krijoi errësirën që drita të këtë kuptim. E falenderojmë Allahun Gjellëshanuhu që krijoi këtë botë që xheneti të ketë kuptim. E falenderojmë Allahun Gjellëshanuhu që krijoi vdekjen që kjo jetë të ketë kuptim. Salavatet, selamet, përshëndetjet e përzemërta ja përcjellim fytyrës së ndritshme, shëruesit të zemrave tona, ndriçuesit të syve tonë, udhëzuesit në rrugën tonë, njeriu që as pak se kurseu vetëm për zhdukjen e derit dhe për mbjelljen e kësaj drite, dritke e cila është duke shëndritur anë këndë botës. Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij të sinqert, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit, të ndershëm vëllezër besimtar. Muslimanët anë këndë botës e në veçanti këtu tek neve, po jetojnë qastet më të hidhura, po jetojnë momentet në të cilat po shihet qartë se po thehet urdhri i Allahut fuqiplor, po shihet qartë se po shkelet dinjitetet dhe krenaria e njeriut. E pejgamberi alayhi salatu wassalam i mëson të sahabët se njeriu, krijesa, njeri, krijesa më e dashur, më e bukur dhe më e përsosur e Allahut fuqiplor, është vepër madhështore e Allahut. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në çdo moment i këshillonte shokët e tij, jo vetëm me fjalë, por edhe me vepra, duke treguar se edhe nëse ai është besimtar dhe është armik ose ndel nga ana tjetër dhe është armik i përbetuar i besimtarëve, është njeri i cili i urren muslimanët dhe në çdo një moment e shon profetin, ai përsëri sillështë mirë me ata, nga se thoshte se nuk kemi të drejtë ta në përkëmbin, ta shkelin dhe ta cenojnë dignitetin e njeriu, nga sa është vepër Allahut fuqiplot dhe ne për atë vepër duhet të ngritemi një komë dhe këtë e bënd të dhajnë me veprat e ti. Në një moment, kur para gjamisë të ti po kalon të një gjenaze dhe i vdekur i ishte qifut, qifut i njohur, jehud, pejgamberi Allahut të ngrit në komë, e dikush prej shokve të ti dha oj dërguar i Allahut, edhe kjefa meriton t'i ngritësh në kam, edhe e din shumë mirë se qëfar ka vepruar kë, e tani pasi që ka vdekur, tha nuk po i ngritëm tha veprave të ti, tha po i ngritëm krijesës Allahu, të ndershëm vlezër përsimtar,
në këta ditë në të cilat neve po jetojmë, po shihet qartë se është në përkëmbër dhe u shkelur shumë digniteti i faktorit njëri. Fisnikëria e ti është humbur, krenaria e ti më nuk ekziston. Ku janë ata njerëz të cilët kanë kuptuar me zemër dhe me mendje se neve jemi barcit e misionit e Allahut në tokë. Neve jemi ata të cilët Allahut fuqiplot në ka drejtuar të dalim nga një grup njerëzish për t'ju udhëzuar të tjerët, me cilat vepra ne do t'ju udhëzojmë të tjerët. A nuk ishte vepra kryesore profetit të Allahut të qenurit model për të tjerët, të qenurit shembulltir ku ata do t'a shohin vetë vetën, të qenurit model në atë mënyrë që njerëzit të përthjellin ty? Në çfarë mënyre do t'jemi neve model për ata të cilët sot nuk gjinden këtu në këtë xhami? Për ata të cilët edhe ma nuk kanë filluar të binë Allahut në sejdë? Për ata të cilët edhe ma nuk e dinë se do të vijë muaj Ramazani? Në çfarë mënyre? Me çfarë metoda? Në çfarë pamje do të japim modelin atyre? Pejgamberi alayhi salatu wassalam tregon Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, isha duke e parë të dërguarin Allahut duke bërë tawaf Kabe. Dhe u drejtua tha dhe i fliste Kabes. Dhe i tha i Kabes, sa e bukur që je. Sa vendin e lartë e ke ti tek Allahu fuqiplot. Sa vlerë të madhe ti ke te krijuesi gjithësisë. Por dijo i Kabes nderuar, vallahi dhe billahi, njeriu është më i rëndësishëm tek ti, tek Allahu se sa prezenca jote. Njeriu ka peshën më të rëndë tek unë se sa ti. Me lehtë dhe gjuna më i vogël ta do të ishte në qoftë se ti do të shkatronin gur për gur, se sa ta cenonin dignitetin, nderin, gjakun e një njeriu, një besimtar. Të ndeshëm vlezër besimtar, i dërguari Allahut dhe i Krimës, i cili ishte djali e Buxhehlit, njërit nga armiqet më të mëdhej të fesë islame dhe të profetit Muhammed alayhi salatu wassalam, ju tha sahabëve, mos e thirrni i Krimja i biri e Buxhehlit, nga se ta kështu ja shani babën dhe nënçmoni këtë. Tha thirrni në emër të babës së vet krahas asaj se kush ka qenë ai. Ju duhet të vlerësoni njëriju. E pejgamberi alayhi salatu wassalam në të njëjtën kohë na këshillonte dhe thoshte, besimtari më i mirë është ai besimtar i cili dora dhe goja e tij janë të qeta dhe nga dora dhe goja e tij janë rahat njerëzit të tjerë. Neve sot nuk jemi rahat as nga gojat e njerëzve dhe as nga duart e njerëzve. Qoftë ata të cilët na udhëheqin, qoftë ata të cilët i përcjellin. Nga se dikush mendon se në këtë botë do të jetë përgjithmonë. Nga se dikush mendon se kur t'i jepet një pozitë në këtë botë, ajo pozitë nuk ndryshoj asnjëherë. Nëse dikush dje ka qenë drejtor, nuk do të thotë se edhe nesër do të vazhdoj të jetë drejtor. Nëse dje ka qenë kryetar në një vend, nuk do të thotë se edhe nesër do të vazhdoj të jetë kryetar. Po edhe ata të cilët vinë duhet ta kuptojnë se nuk mundet të jenë përgjithmonë. Se fundi fundit vdekja do të përfundoj çdo një status tandi në këtë botë. Por ajo e cila të përqit, do të paraqitesh për Allahut fuqiplot, është zemra dhe veprat e juaj. Inna Allaha la yanzuru fi suwarikum. Pejgamberi Allahut i këshillon të besimtarët se Allahu nuk shiqon në pamjen tuaj, nuk shiqon në pozitën tuaj, nuk shiqon në statusin ekonomik tuaj. Inna Allaha yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Allahu shiqon në veprat e juaja, në zemrën tuaj, në bundë e juaja, në lidhjet e juaja farefisnore, në sjelljen tënde me publikun, në mënyrën se si ti vepron me njerëzit, në sinqeritetin tënd, në fjalët e tua se sa ata burojnë nga veprat e tua. Të ndërshëm vlezër besimtar, ne tani po jetojmë në një periudhë kohore ku ata të cilët flasin as pak fjalët e tyre nuk korespondojnë me veprat e tyre. Ata të cilët premtojnë, premtimet i kanë thjesht për t'u ulur zërin disave të cilët ju qëndrojnë për rreth dhe para tyre. Por ama, një ditë edhe kjo të të përfundojë. Qoftë nëse kjo botë të udhëheqet në këtë mënyrë, por një ditë të dilet para Allahut se kjo botë është përfundimtarë. Një ditë të gjykohemi para Allahut fuqiplot edhe për shikimin tonë, edhe për ndëgjimin tonë. Allahu fuqiplot
edhe haramet, edhe ndalesat kur i bërin në islam, i bërin nga dashuria që kishte për krijesën njëri, i bërin nga dashuria që kishte për robin e ti, e në veçanti për besimtarin, nga se çdo një haram nëse njëri ju e bën, a i thjesht e ullë, e poshtron atë, shiqoni një njëri i cili vjetë, në moment kër e kapin vjetë, si da ishtë njëri u më i poshtruar në botë, shiqoni atë tjetërin i cili pin alkohol, në moment kër dehet dhe humb vetë vetën, a ishtë njëri u më i poshtër në botë, e në moment që të nesër mën, dikush i rëfen nga veprat, budalallëqet dhe qmendurit të cilat i ka vepruar, e të turprohet me vetë vetën, shiqoni atë tjetërin i cili jep pare dhe merë kamatën, shiqoni atë tjetërin cili veprat e hanë malë një jetimit, shiqoni u vlezër të nderuar, se si ata poshtrohen, se si atyre ju shkatrohet digniteti dhe njerëzilluku. Allahu fuqiplot edhe këtë bëri me qëllim që njeri ju tjetë krenar, digniteti, krenaria, fisnikëria e njeri ju, nuk është thjesht edhe vetëm në sjelljen e ti, nuk është edhe thjesht vetëm në fjalët të cilat ai flet, nuk është thjesht dhe nuk qëndron vetëm në pozitën në të cilën e ka ai. Por arsye se një fukara me dinjitet, me fisnikëri, me krenari, është shumë më i mirë, më i dashur dhe më i lumtur dhe më i afër tek Allahu fuqiplos, një i pasur, i krekosur, një i pasur i cili përplas kanë për tokë dhe mendon se do ta çaj tokën, ose ai tjetër i cili ka ngrit kokën lart dhe mendon se do ta arrij qiellin. Asnjëri nuk ka arritur ta çaj tokën me kanë dhe as ai tjetri nuk ka arritur qiellin me kokën e tij. Kush e di sa e ka ngritur lart? Nga sa i kalliri i grurit i cili ka kokrat të grurit mrenda, a i mban kokën të poshë se ka që qëfar reklamon para publikut. Kusa i tjetër i cili është izbrazu, a i është a i cili krekosë dhe ngritët lakë. Të ndërshën vlezër besimtar, keni frikë nga jo ditë në të cilën nuk do të ketë avokat, keni frikë nga jo ditë në të cilën nuk do të ju ndihmoj asë malë dhe asë pasurije. Keni frikë nga jo ditë në të cilën edhe nana do t'i thotë fëmiju të vetë, gjeri këtu të ndihmova dhe këtu, ka marë fund qdo që me smeja dhe te. Keni frikë nga jo ditë në të cilën do t'i thotë zotit dim dhe shiqo kusht të ndihmon pas meja. Shkote ka ta të cilët të mbështetë në botë dhe eja me ndihme në tyre këtu për me, para meja, të ndërë shumë vlezë dhe pësimta. Ata të cilët cenojnë gjakun, nderin, dignitetin, krenarin dhe fisnikrin e besimtare, musliman, njeri në këtë botë, të jeni të sigur se ata nuk do të apërfundoj njëtën në këtë botë për dërisa fëtyrat e tyre nuk do të nëzihën, për dërisa njerëzit nuk do të fillojnë të shajnë dhe të përbuzën. Të jeni të bindur se Allahu Xhelleshanuhu askënd nuk e ka marrë nga kjo botë nga soja atyre njerëzve pa e poshtruar njëherë. Pa e poshtruar gjeni në atë gradë sa që ajtë të merë dhe inat vetë vetën e ti. Për këtë arsye, jeni të kujdesshëm, të paktën ata të cilët i bijnë Allahut në sejdë, ata të cilët zbukurojnë fjalorin e tyre me leximin e Kur'anit, ata të cilët zbukurojnë veprat e tyre me traditën profetike, ata të cilët zbukurojnë dëgjimin e tyre me ezanin, ata të cilët zbukurojnë shtëpit me sejadët e tyre. Ju lutem o vëllezër, keni kujdes nga ata njerëz të cilët çdo ditë mundohen dhe të shiten si të bukur e të mirë, të mençur dhe se na duan shumë. Keni kujdes, nuk mundet asnjëherë të të doj një njeri i cili ka prishur raportet me krijuesin e ti. Nuk mundet asnjëherë një njeri të jetë i sjellshëm me ti, për të resa ka prish sjell me krijuesin e ti. Nuk mundet asnjëherë një njeri të jetë i mirë, kur ajo është i keq me Zotin. Nuk mundet asnjëherë një njeri të jetë i ndeshëm për publikun, kur ajo është ndarë dhe shkurërzuar, është shkatruar në familjen e ti. Nuk mundet asnjëherë të demonstrojë moral, a i cili tërkohën është i shprenuar në matrapalëqet e ti. Keni kujdes o vlezër, keni kujdes e nësqofë se nuk ke mundësi të ndryshojsh në një vepër. Luta Allahun Xhelleshanuhu që të filloj ndryshimi nga ti, nga se që të ndryshojsh në do kemë, duhesh pikësparit fillojsh të ndryshojsh vetë vetën, të ndryshojsh familjen tënde, e pas të ndryshimi vjen shumë lehtë në shoqëri, nga se familje tona janë pjesë e shoqërisë. Nga se ne jemi pjesë e kësaj shoqërie, e ndryshimi më i mirë është kur ne të fillojmë ta ndryshojmë vetë vetën tonë, të fillojmë të mendojmë na vetë e jo dikush tjetër të mendojë për neve, të fillojmë neve vetë të kërkojmë ata të cilët neve na takon, e jo dikush tjetër të na jep neve ata gjërat të cilat ai ka dëshirë të na jep. Saqë një dietar thoshte,
mos u kufizo me diturinë një libri, nga se në atë libër ka dituri, vetëm atë sa ka dash ai dietar të të jetë, dhe jo atë sa ketë dëshirë ti të fitosh nga i libër. E kulu ka u lihadha, e stakfirullah e lavim e li vëdekum, wa e stakfiruhu innamu hu e të wabur rahim, wa alhamdulillahi rabbil alamin al-fatih.